Gratë të gjithë spektrit politiku bashkuan në një nismë duke krijuar Aleancën Kombëtare të Këshilltareve Bashkiake, një platformë që synon fuqizimin e grave dhe vajzave dhe nxitjen e përfaqësimit të tyre në qeverisjen vendore. E konceptuar me dy bashkëkryetare, një e Partisë Socialiste dhe një e Partisë Demokratike, Aleanca synon që të gjitha vendimet për çështjet që do trajtojnë ti marr unanimisht, duke dalë përtej përfaqësimit politik. Neve kemi ato filozofin që vendimet dhe vokacionet e ndryshme politike nuk do të ndikojnë kur për ato që është agenda jonë, që është barazia gjinore dhe mbështetja e grave në nivelin social, politik, legislativ, edhe kundërdhunës me bazë gjinore. Aleanca është e gatshme për të bërë një forcë shtytëse për ndryshime pozitive në Shqipëri, në përmjet bashkëpunimit dhe zbatimit të parimeve themelore të dakordsuara, mes 183 antarëve në 61 këshilla bashkiak, ajo do të fuqizojë gratë që të udhëhiqen, avokojnë dhe formojnë një të ardhme më të sigurt për veten, komunitetin e tyre dhe për vendin. Nisma për krijimin e Aleancës Kombëtare të Këshilltareve u mbështet nga ambasada e Zvicrës dhe ajo e Suedis, ku ambasadorja zvicerane Ruth Huber inkurajoi gratë të ngrenë zërin dhe të rrisin nivelin e përfaqësimit të tyre në politik. Edhe ambasadori suedez Nicolas Storm tha se zëri grave për të përcjellë problemet e shoqërisë është shumë i rëndësishëm. Faktikisht ka përparim në zhvë progres për sa i përket përfaqësimit të grave në politikën shqiptare. Aktualisht më shumë se 42% e këshillave bashkiake janë aktuale janë përbërë nga gra. Por siç e dimë gjithë duhet të shkojmë përtej shifrave, që grat janë më të përqëzuara, që zëri i tyre në vendimarrje të dëgjohet edhe më tepër, ka nevojë për veprim më të qëndrueshëm dhe më tepër përpjekje dhe vazhdim të reformave. You can be a strong voice. Ju mund të jeni realisht një zë jashtëzakonisht shumë i fuqishëm për shumë gra dhe vajza të tjera të cilat janë më pak të fuqishme, të cilat zërit të cilave nuk dëgjohet dhe shumë dhe të cilat kanë probleme dhe kanë vështirësi për sa i përket pjesëmarrjes dhe për sa i përket shumë aspekte të tjera. Dhe patjetër ju mund të jeni besnike ndaj partisë tuaj, në të njëjtën kohë jeni edhe besnike ndaj kampanjës barazisë gjinore. Në mbështetje të grave këshilltare bashkiake ishin edhe deputetet Etilda Gjonaj dhe Dhurata Çupi, pjesë e Aleancës së Grave Deputete.